Rrugtimi im sinon nuk ka qenë i lehtë. Pas vdekjes vajzës jam kyç në politikë duke dashtën me arrit ato qëllimet e mia. Ne jemi gjysma e shoqërisë dhe si të tilla ne duhet jemi pjesë e dizajnimit të politikave lokale dhe nacionale. Besoj ish fuqishëm se gra duhet të jenë aty për shkak të meritave të tyre, jo vetëm se është një grua, po për shkak të profesionalizmit të saj. Ja sam u stvari žena kao i sve ostale, obična žena, koja je imala jasan cilj pred sobom, koja je htjela da ostavi trag. Grat mund të odheqin pozita vendimarse njej si kurse burat. Ono što je važno je da sam uradila aktivnosti koje su doprinele socijalnoj i umetničkoj dobrobitosti. Asnjëherë nuk mendoj se duhet gratë të jenë aty sa për të përmbushur disa statistika. Da se pamtim po nečemu, ne po tome što radim za svoju porodicu, već za društvo. Për të ndodhë kjo, ne duhet jemi shumë aktive për të nxënë pozitat tona që na takojnë shoqëri. Ato duhet të kenë guximin, vetbesimin e duhur për të shprehur potencialin e tyre profesional dhe akademik. Një grua mund ta ndryshojë një shoqëri. Besoj vetes dhe punës tane. Ti je ndryshimi. Ti si promjena. Ti je ndryshimi.